Si që jemi tani, do shkojmë në SBA, sepse kemi lënë pa gjumë Erand Solin, Elizabeta Gaçet, po për çku nuk do shkojmë, ne do rrim Nikolin Gaçet. Do shkojmë virtualisht, sepse do flasim për një event që do të mbahet nga data 31 maj deri në 2 qershor dhe bëhet fjalë pikërisht për festivalin e parë të filmit shqiptar në SBA. Mirëmëngjesi dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjesi. Nuk dukeni fare që jeni pa gjumë, fare absolutisht. Erandi ka pirë ca kafe. Sa kafe pinë ditë, Rando, kot me të pytë? Po, deri tash që çora sa çora se 3 i kam pinë një kulion edhe 10. si gjeta, si gjeta. I pi kafe kështu me filxhana të vegjël apo kafe amerikane? Jo, amerikane ato janë kështu anë dhe për shesh. Kuptoa, qartë. Mirë, bëhet fjalë pikërisht për Noli Film Festival. Çfarë është dhe çfarë ju ka bërë bashkë? Okej, Noli Film Festival është që në ka bërë bashkë, është pyetje kështu shumë, mund të themi çfarë dëmi. Pse erdhi për herë të parë? Dhe pse pritet kaq gjatë mbase? Sepse filma shqiptar ka shumë. Pritem ka gjatë. Nuk e di, është nga herë, çdo gjë ka atë kohën e vet për të bërë. U pata një eksperiencë shumë të mirë me filmin The Spark. Edhe gjeta këtu gjithë, pothuajse gjithë elementet që artistik, po themi, që komuniteti, me thënë drejtën, nuk është se i kishin vënë shumë në duke. Dhe natyrisht, kur i artist, i gjen njerëzit brënda, dhe më thënë njerëzit dhe e lojt, tëndë, po themi, me ndonë pse jo, mos guxosh. Me diskutova këtë ide me po themi presidentin e librarisë Fanolit, Robert Toçkën, i cili është një personalitet i shquar i komunitetit shqiptaro-amerikan, por jo vetëm, do më thënë edhe në rangjet më të larta shoqërisë, po themi, amerikane, dhe u bëm bashkë për të bërë për të gjetë një mënyrë që ta bëjmë, ta ngremë, ta lartësojmë emrin e aktivitetit të katedrales ortodokse, po themi të Shëngjergjit edhe Fanolit, sigurisht, që është një figurë shumë e rëndësishme për ne shqiptarët multidimensionale. Dhe nga ky moment, filluam të mendojmë, të diskutojmë, modhëm ide dhe dolëm në të përfundimi që gjëja më e mirë që mund të bënim për qenë pak më ndryshe dhe për të fut një frymë të re, se jo, shqiptarët këtu gjithë janë të arrirë, dhe ajo që mungon në të vërtet është ajo pjesa e kulturës, po themi, edhe e bërjes bashkë në përmjet këtyre lloj eventeve ose aktiviteteve. Dhe ja ku gjendëm, jemi sot këtu, jemi dy javë për para, me shumë mund dhe sakrifica për të plasim më mirë edhe Elisabeta edhe Nikolini, që janë producenti dhe ekzekutiv edhe koordinatorja e festivalit. Tani, Elisabeta Nikolin, festivalit e filmave që zhvillohen përsa i përket filmit shqiptar, duhet të pranojmë, ato që zhvillohen në Shqipëri janë shumë mirë të organizume, janë këshu, por nga njerë vuajnë për publike këshu me rratë. Filmi shqiptar nuk është një film komercial në përgjithsia, sepse ka dhe këgja filma komercial. Qëfar festivali është? A mund të në shpjegoni pak linjen editorialet festivalit, dhe më thënë, ku doni me dalë në këtë festival? A që përtepi që organizoni në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku fjala e dytë është filmi në atë vëndëve? Si çdo projektit, edhe kjo ka pengesat e saj, po do desha ta karakterizonja linjen e festivalit, diku, si që thatë juve, jo nga ana komerciale, po nga ana artistike. Kemi shumë gjëja që më bëri të përfshihesha me këtë projekt me Erandin që në fillim është duke realizuar se sa figurat të njura dhe sa artistë kemi këtu në Boston. Dhe ishtë, si më thua, është detyra jonë që ti sielim në përmjet atyre ti prezentoj me publikun Amerikan, me publikin Amerikano-Shqiptar, sepse këtu, për shumë personalisht, unë kam 25 vjetë,
fëmijët tanë po rriten këtu, duam që t'i shfaqim dhe t'i përballim me kulturën shqiptare dhe kush është gjë më e mirë për ta bërë atë nëpërmjet filmit, duke parë histori të vërteta, histori dokumentare ose edhe filma të shkurtër. Siç thash, kemi shumë artistë të njohur këtu, duke filluar nga Andis Gjoni, Astrid Sherma, Jul Neshati, Valentin Veizi, Marisa Ikonomi, Arben Dervishi, Bashkim Braho, dhe për ta përfshirë, për ta sjellë këtë më në jetë, prandaj kemi edhe drejtorin artistik që është regjizori i shuar Bujar Alimani, i cili do na drejtojë dhe do na ndihmojë që të përcjellim këtë, të përcjellim këtë mesazh në publikun. Sa filma janë gjithsej, Elisabet? Dhe i keni ndarë në kategori filma të shkurtër, filma të gjatë? I kemi ndarë në kategori filma të gjatë, të shkurtër, dokumentar dhe filma animator. Kemi tre ditë që shfaqim filma, do të shfaqen dy filma të gjatë ditën e parë, katër ditën e dytë, edhe dy të tjera ditën e fundit të festivalit. Gjithashtu kemi disa filma dokumentar në çdo ditë që shfaqen dhe tre filma animator. Në ditët përkatëse, të premte, të shtunën dhe të dielën. Elisabet, do të i gjithë tjetër, domthonë, unë e kuptoj që programi është goxha i ngjeshur, ju me siguri keni ambientet tuaja ku do shfaqen e kështu me radhë. Por a rrezikon që festivali të ngjeret brenda komunitetit ton apo ka do ketë dhe njerëz të cilët merren me tregun e filmit, për shembull producent, huaj, distributor e kështu me radhë, sepse jemi në Amerikë, domthonë. Ne po mundohemi që të përfshijim edhe producentë të huaj, edhe jo vetëm komunitetin shqiptar amerikan, por edhe komunitetin amerikan që është në Boston dhe në vendet afër Bostonit, si New Yorku, Connecticut, Worcester, edhe shtetet të tjera të Amerikës. Duke qëndruar në të njëjtën pyetje sa po bëhet, 6 orën për para u takua bordi organizatori i këti festivali dhe si gjithmonë nuk e di që ose keni punuar me Iran Tojlin më për para, po ka qef që... Kam punuar unë 4-5 vjetë në momentin e fundit. Si? Kam punuar unë 4 ose 5 vjetë me Irandin. Po, dhe si gjithmonë Iran Tojlin ka qef që momentin e fundit të shtojë diçka dhe... Jo në momentin e fundit, po edhe në momentin që bëhet gjëja, Erandi do të shtojë. Do më thënë, del aty, pra ti duke prezentuar një sekundë, do të merë këtë letë. Ma jep këtë, merë këtë, se kjo është ma e bugur. Edhe ka po vete. Ti e njifke shumë mirë dhe desha të korrigjoa vetë për një gjaj, nuk është, nuk punon me 10 kafe në ditë, punon me 10 kafe në orë. E ka rritur dozën të në Amerikë. Kishim dy ekspres, një për Top Channel-in dhe një për Erandi. Po, Erandi sugjerovi gjithçka një të shtojmë diçka në festivali për të shfaqur pilote ose projekte. Gjëja që më ka bërë shumë entuziast është kur ka filluar ky proces me festivalin e Nolit, kemi pasur shumë të rinj që kanë kontaktuar dhe kanë sjell filmat e tyre këtu. Është e pamundur që ne ti shfaqim të tëra, po kjo më jep shpresë që dhe rinia që është andeja, po flasim nga moshat 22 dhe në mosh 28, kemi pasu shumë submissions këtu dhe shpresoj që këtë të vazhdojmë akoa më shumë. Kurse nga ana komerciale në përmjet pilotit, ne po përpriqemi që të sjellim në mes edhe njërës ose biznesmeni që të fillojnë të investojnë në kryimin e këtyre projekteve. Në këtë festival është unik sepse zhvillohet në një katedrale. Po. Është një ide shumë e bukur, po kujt i lindi? Mund të themi se ideator të këtij Erandi prap. Të këtij projekti ka qenë Erandi me Robert Toçkën. Dhe zgjedhja e katedrales, që është shtëpia që e ndërtovi Noli vetë, mendoj që jep një shkallë akoma më të lartë kulturës, pasi ata që do jenë atje prezent, do kenë të drejtë të vizitojnë ambientet e kishës, sidomos të librarinë e Fanolit që është ngjitur me kishën.
Koqa bukur, dhe gjithashtu keni dhe një kaos, do mblidhin disa të ardhura që do të shkojnë për Albanian Fighting Cancer, apo jo, Erand? Po, ky është qëllimi gjithmonë, sepse ne nuk kemi nis festivali ka ardhur rrjedhimisht si rezultat i një përpjekje që ne nisëm bëjmë edhe me për të bërë të gjallë, për të rigjallëruar, si thua, atë librarinë e Fanolit, figurën e tij dhe atë që është më e rëndësishme, që është shtëpia e parë e emigracionit shqiptar. Pra ajo është një katedrale që ka brenda origjinën e stabilizimit të krijimit të komunitetit shqiptaro-amerikan. Dhe në këtë vazh sigurisht na u bashkuan edhe EFC shqiptarët që luftojnë kancerin, që janë një shoqatë shumë aktive, të cilët na mbështeten që ne të krijojmë atë networkun ton, atë rrjetin ton për të përfshirë sa më shumë njerëz të rëndësishëm në të përpjekje, pra për të bërë atë bordin i cili pastaj sigurisht punoj me shumë përkushtim, do thosha. Dhe të gjitha donacionet që mund vinë, do të nxjerrim, pra gjithë fitimet e festivalit do të shkojnë si gjysmat për librarinë e Fanolit, për ta pasur rutha, edhe pse jo, edhe për të rregulluar diçka, sepse është e vjetër natyrisht edhe ka nevojë për riparime, restaurime, gjëra të tjera, po edhe për shoqatën e shqiptarëve që luftojnë kancerin pikërisht sepse këtu ka shumë probleme. Shqiptarët, e kupton, kanë njerëz me vërtet me probleme dhe këta janë një shoqatë që i gjenden për t'i drejtuar ata për të arritë që ti superojnë të lloj problematika shëndetësore që si që djetë është, por që janë lider në punën e tyre, në atë ndimesën e tyre. Pra gjithë shka përbohet vetëm me shpirt, me zemër edhe me një përkushtim. Pra ndaj, si të tush edhe janë, si vështirësit edhe ajo, si thonë, e rovat është. Ska problem, po të thua është anglisht edhe e përkthejmë. Tani, Erand, baroj pjesa intervistës ku pyetjet nuk ishin të rëndësishme, nuk ishin peshen e dur pyetjet dhe nuk ishin pyetje serioze. Tani fillon, dhe unë më në fund do bëj një pyetje serioze në këtë bisedë, dhe më dhënë. Dhe Erand, a është e vërtet ndenësja në cilën e ullur është grabitur nga një linjë avioni? Dëshi, unë nuk e di, ke një pilot e kam ble. Po mirë, në regull. Erand, me vjen mirë, do më thënë, merdi shumë mirë, do kemi Erandë sot, apo surprizë shumë e mirë, se u bëm vide tashi. Shumë kam parë. U kam kalu, po pra po, nuk kemi parë për e kosh, edhe unë kisha shumë pytje, po edhe ko kemi pak, po do të mundohem ti përmledhi qik pytje në një të vetme. A, një të vetme, po. Do më thënë, ty si përparim atje në majtë Amerikës, nuk të vjen keq për nasi gjymi dhe shok të ti, si le, si ndjesht, atë mungoj në këtu kuptim. Shiko, të them një gjë, Edi, të shi se nuk më bëhet më vonë për shqiptarët, unë të shi jam Amerikanit dashur. A, e qartë. Gjërat ndryshë. Fakti që tashmëj është Amerikan, a ndikon tek ngjyra e re e flokve? Ngjyra e re e flokve, të them unë, është bërë nga tymi duhanit, nuk është ngjyrë që, do me thënë, është bi, është naturale. Edhe nga e lobja, se ka patur projekte ndryshë. Falë, kur e ke parë në jërë randit të shlodhur? Asë njerë. Kjo pasur projetet një pas një është me, që kolegu i kanë djekur me kërshërit. Po, pa tjetër, unë e kanë djekur në Facebook, e kanë djekur në rrjetet sociale. Erand, si shkoj kjo me Marizën? Duhet këtë qenë spektakel interesant, sepse nuk e di pse, nga largë unë djekë që ju keni një kimi. Nuk e di pse. Dhe njerëzit ishë të lutur shumë, në çdo video që ne shikoni. Jo, duket sikur ti, jo, kemi një kimi, po sikur ti ke në i agenta të brënda, Edi. Edhe mundet. Po, pra. Edhe mundet. Po,
shkoi jashtëzakonisht mirë, nuk e pritja me thënë drejtën, edhe Mariza ishte një aktore, domethënë nuk e disha që ishte, okay, kishim punu, kishim, por shkoi jashtëzakonisht mirë dhe edhe kjo na hapi një dritare tjetër për ta vazhduar çikat e rrugtimin ton artistik, sigurisht aty ku duhet, pra në teatr, dhe jo për të vetëm ke mënyra tradicionale, forma tradicionale që festojnë shqiptarët këtu, siç janë me këto partit, me ushqime dhe me gjëra. Pra, mendoj që është një shkëndij shumë e mirë dhe për atë do të punojmë nga qershori e mbrapa sigurisht me... Shiko, mere Marizën, në një ditë e prisin dojë bilet edhe hajde se kemi këtu. Mariza super në formë, të ta një vonë është të bërma. Mendoj edhe këtë. Sepse unë sikur i kam dëgjua Erandin, unë i kam i denë se qa monologi shka bërë, se qa tema shka trajtu, se e njofë, Erandin e njofë, dhe Erandin e di që e njofë. Me gjithë dhe, këndaj është momenti unë që se njofë mirë, vazhdoj të bëj pyetje serioze, sepse kjo emision është ndërtuar në bazë të seriositetit. Është e vërtet që bën operacione plastike që t'i ngjash Woody Allen? Të shi... Më duen dhe 200 dolar që ta arrinë. Oke, në regullë. Për një nishan, ka nishan të tuaj. Po pra, shme se i qatë. Unë, mua më vjen keqë për Elisabetën dhe Nikolinin, të cilët ndoshta nuk e dinin për pare se me kë kanë të bëjnë. A jeni penduar që po punoni me Erandin? A keni filluar dhe ju kafen? A ju vjen gjumë gjatë gjithë ditës? Para se të filluar të punoja me Erandin, unë isha kaqurelës. Këtë e thonë gjitha, këtë e thonë gjitha. Atëherë, pra ndaj kolegu toni ka rënë flokë. Po, pra. Edhe unë kam pas flokë, do më thënë që i krija me kërëhër, ta shi i krija me dorë. Videj ke pas shumë të dëndur, po shqyru largova shpejtë. U largova shpejtë dhe me lejnë shpresë, si fje shpresë. 31 maj jenë shpejtë, jemi në shumë afer, ju urojmë suksese pa fund edhe do të ndajnë të shmime, po jo? 31 maj është dita e inte. Kotë. Edhe në Amerikë. E premte. E premte, e premte. 31 maj është e premte. Atuj e prodhuar në Shqipëri, e cila do të vinë në... Do të vinë në Boston, pikrisht një ditë për para, janë disa statuja, ku është statuja e Nolit. E statuja e Nolit. Mi, është që nga menduar gogja, pra do këtë një mbrëmje ndarës qmime, është të më dhe një, po themi një mbrëmje gala, ku skenari i mbrëmje shkryet nga Erandi, e ka shkryt, të një, po do të aprishin, da 30 do të shkryt prap, e këshumë. Do të ndryshoj, shumë. Jo, jo. Të gjitha gjërat në të drejtën... Edhe ne jemi mësuar me këtë ndryshim. Po, jeni tëftuar, sigurisht skenari mund të shkry dhe Edi, se është ma komod atje, ka koqin më shumë se ne. Po, është e gjitha, desha me përmen, e gjithë kjo nisme, e gjithë kjo gudzim, se është një gudzim me thënë drejtën me i hydetit në gomë dhe zashu si Nikolini, Elisabeta, po edhe gjithë pjesa tjetër e stafit, sigurisht nuk e dinin në fillim se ku sa thellë po hynin, por edhe unë mora si tush një guxim të madhe edhe në momentin që u bashkova me do më thënë Thira Bujarin për të qënë, a i sepse a i është drejtori artistik i festivalit dhe është një garancie madhe sigurisht për kualitetin e festivalit. E këshu që gjërat do më thënë ecin vetë dhe unë jam shumë i lumtur sepse po për cjellim ose kemi gërshetu eksperienca të një niveli shumë të lartë me kapacitete dhe shpres plotësit janë Nikolini e të gjithë njerëzit edhe Elisabeta edhe antarët e tjerë të bordit cilët edhe ne pomsojmë unë pomsoj për vete nga këta në mentalitet se si procedohet dhe më thonë se si organizohet punët dhe gjithmon i thosha Robertit në fillim që, shikon, që pëse më thështë e si punon t'i këshu. Dhe më thënë, kjo nuk ka i logik, duhet një agent. Dhe të shumë vikë në Shqipëria, në që pëse shkon në Shqipëri me agent, ti nuk do t'a plotësosh kur agentën. Në që pëse shkon pa agent, do t'marosh punë për dy ditë. Dhe duke gërshetu këto të dyja, pra pak si Shqiptar edhe pak si Amerikan, sigurisht ne arritëm të vim deri këtu dhe shpresoj shumë që
audienca jonë komuniteti shqiptaro-amerikan, por jo vetëm, sepse dhe filmat kanë një larmi tematike shumë të ndryshme, cilat kanë të bëjnë me historit, me legendat shqiptare, kanë të bëjnë me filma nga lufta e dytë botërore, përpjekja që ka bë populli jonë si thush për të mbrojtë hebrejt, dhe do të ketë sigurisht edhe të ftuar dhe komuniteti hebrej. Pra është një, jemi përpjek që të bëjmë një përzgjedhje cila t'i shërbej komunitetit shqiptar-amerikan këtu, atyre fëmijëve që po rriten, edhe ati brezi i cili është pak hibrid edhe ka ardhë këtu në Amerikë në një kohë kur edhe nuk janë formuar akoma si të shato bindje. Pra i duke kontribu që të përcjellim ose të eksportojmë më të mirën tonë për komunitetin shqiptaro-amerikan, për edhe për amerikanët. Erando, mbaro pun me komunitetin shqiptaro-amerikan, mbaro pun me komunitetin hispaniko-amerikan, afrikan-amerikan, gjitha Amerikët dhe hajde prapë se ke akoma për dhënë Shqipëri vla. Ti kundua shpirtin e ke këtu, një pies akoma karierës tënde është këtu dhe unë e di. A i do vi për sëri. Mua në vje ke i vjetëm se mbaroj intervjisa, së bëma si pytje serioze. Nuk bëma si pytje. Vetëm dy që bëra onë, do bëma pytje serioze, nuk bëma. Keli, më bëre një pytje shumë serioze, sa rezikon të ma bish policin ke derat. Të falenderojmë shumë Erand, falenderojmë Nikolin, Erand, shumë suksese. Shumë suksese edicionit partë të Noli Festival. Dhe ju presim Shqipëri me shfaqe dhe jo vedëm. Falemderim. Natën e mirë. Miru pafshin, gjithë mirat. Mirë mëngjes. Një puthje se më mungoni shumë edhe fjalla jote në vesh të Perëndis. Edhe ti na mungon Erand, na mungon të gjithë sepse kemi histori për para. Na mungon dhe thotë nga Marmalli. Po, po, po. Për këtë ndryshe këta anglofonët. Edi shkruj diçka dhe do vita luj. A, kjo është shqiko se është premtim publikë, e? Më falë, du dhe më kjo ka shkrytu... E kam gati, e kam shkryt para 15 vjetësh për ty. Erald, ka shkrytu diçka dhe është ka që bugur si pjesë, e ka shkryt vetëm për ty dhe unë jam figurant. Dhe më në vënd kokës priftit më ka vendosur mua. Për të varë gjaket. Po, pra, po, pra, po. Gjithë mirë atë i dashur. Është knajsi të luj një pjesë të shkryt me nga ty, sepse vërtet kem pas një bashkëpunim të jashtë avote. Falenderoj shumë edhe unë. Për gjithë shka e nërës bashkë. Vetëm nësja tim për njëti në këti. Këllë këshu, sigurit të po qoka njëni tjetërit. Jo, jo, jo. Êshtë një respekt i... U bësë i kanali dyti i Radio Tiranës, ta një. Gjithashtu, shiko, kolleg, ne bësë surprizë e Radio Tiranës. Po, pra, po, pra. Këtën, me të ndrejtën, dhe ka marmale, kemi. Miru pafshim, miru pafshim. Kolegë të kolegë dhe Randit, për shumë vide. Miru pafshim, sa për shnuam një rekord Guinness është ndarja më gjatë televizive në një intervjist. Po, pra, nuk baron dhe ndarja. Numin e ke. Pa tjetër që kam. Pra ndaj e mbyllim për sot programin me një konkluzion të vetëm. Që? Mund t'i kesh të gjitha kunder, por në fund fiton një uvja. Ishte një uvja. Natën e mirë dhe mirë pafsh. Qa e rëtjen tu? Hajde, hajde. Rapide.